50 vitin nga revolta e spaqit, një ngjarje që mund të konsiderohet si një nga më të rrallat në historinë e sistemit komunist që për më shumë se 4 dekada shtrëngoi shqiptarët në darën e represionit. I mbijetuari të ashtu quajturit grup të parit rebelim në burgun famkeq, Gjet Kadeli, është protagonisti kryesor i rëfimit të sjellë nëpërmjet një dokumentari të shfaqur në shtëpinë e Evropës në Tiranë. Për revoltën e spaqit ka disa filma, që janë filma dokumentar nga institucione të ndryshme me metrazh më të gjatë. Por askush nuk është marrë me këtë pjesë që për mendimin tim, pra që në momentin që Gjeta më tregoi historinë, ishte pjesa më e rëndësishme pasi ajo i dha karakterin politik, po themi revoltës. Dhe me flamurin nuk është marrë njerit, si erdhi ideja për ngritjen e flamurit, përse ishte i rëndësishëm flamuri. 21 maj 1973, dje me burra u përballën me versionin më të egër të diktaturës. Atëherë kur ata guxuan të kundërshtonin dhunën, torturat, urin dhe skllavërin prej punës së detyruar në galeritë e ftohta të minierës. E për Kadelin, kjo ngjarje është e gjallë sikur të kishte ndodhur sot. Ajo ka qenë 3 ditë, të 3 ditët nuk e kemi pas në dorë, na kemi pas 2 ditë të para, ndërsa datën 23 në orën 8 të mëngjesit komanda ka dhënë urdhën që të gjithë të burgosit dy nga dy do të dalin në komandë. Në praninë e nxënësve të shkollave të mesme dhe shumë të rinjve, 18 minutat e dokumentarit risollën në vëmendje disa nga momentet më të rëndësishme të rebelimit që zgjati vetëm pak orë, përhapi një dritare shpresë në rrugën e shqiptarëve drejt lirisë.